Давай, покидар! Сбрить янток! Оза ти кадоле. Чапа тут уж, брат, там та дрея, там та мун туда. Мы смотри тому. Хайде ти се диме пардон на кто. Чуш, де ротке. Без грес. Хайде се ди оне чуш. Гади то. Сад ме дава тен трамвай тет ми атет. Док е пас пара сиш, ме вендиме на комунс. Ние фрджасие моле, до тен дармонам сад. Да ти ранем, джет сам бектет палея. E se do mos kevnim për matrapazat dhe hajdut. Që ja preshën bukurin e qytetet dhe janë zënën frimën. Dhe keç përdorën djerësën. Ga ditu? Se që ki se të në kamë ndërja që jemur shfrim? Që ki? E bërë kam emocionë se të njëse kër e prishëm shpinë e dikujt muj me pas në i sol ma më në rrej dikujt. Shashunë bre? Po. Halo? Po? Fal të gru, fal. Në aksionim. Hajtë, hajtë se... Po, në regullë është. Uaj, që aty t'i ku ngri kjepë e salata, që aty në kuzhini ki, që ndëllapa t'i përshë. Te të nxerët. Hajtë se këtë durë gjak i kam raksion, hajtë tëngë. Tëngë. Tëngë, drejës qëtë. E, më falë, zëtë një kështë të thonë që... Qa kjetë të thonë, bre? Kështë të thonë a më skidhe nejë përpërcim se mundet... Qa përnën ti? Unë jam punëtori këti bagjeri, punoj për komunën, e zbatoj ligjin, urnat... Po... A ki i grume fmi? Po. A përnën me asikuru kafshatën? Normal. Këtë punojmë për... Atër që po të rridhësh, të në që po të rridhësh? Po është punë me përgjërsi, është... A është punë me kënojës vetë vetën, edhe është punë në ndërgjërsh me mëralëshme? A po me të kalëtu të shka drejtë? Po tu në bre burra, mos kjidhe një përfërcim se... Qa përfërcime bre? Qa po do kënojë, a së po do kënojë përfërcime? Jo, po zë një... Kushëm ka që këto? Jo, jeni prej shtetit, jeni polic, i cili... Qa polici bre? Jeni major... Qërë mjesh të? Jo, jeni major, që ku keni edhe një qen... Qa kjo? Qen. Qen. Dy i kam. I shola 10 i fasat një. Rënafsh. Ta hungë shë leva, s'kënë që kemën? Agran. Agran? Po. E këzar, shëta vjetë e ki? 28. Dhjef, shanë të. Qishë pëtë utërshë të? Qishë pëtë utërshë dherë kjo borë? Që farë djali mirë? Që pëtë utërshë të? Po tu nëse aj pronori i shpis kur të më shëh mu, aj nështë asë nuk më sëllëmën sët, pa aj mundet nesër më sëllëmu se më mamon men figurën, edhe nesër të dollë me blje bokën e aj mundet me dollë më sëllëmu. Nuk ka, ha? Jo, nuk pani. Normal që sa pani. Kam 2-3 operacione me vete. Po? Ja di të? Të më dërjo, si për shpirikin. Operacioni në fjallë. Për botë pej... Shiko këtu? Pej 2-3... Shërësive. Po. Shërësia për është. Që kemën? Agron. Ka për qëtonë qëtë? Agron? Urna? O, thonk të dreshe, thonk. Si agroni, mati? Nuk i agroni, o, lëd. Kush jem? I e pa e patok, je. Po? Pa e patok? Urna? I e gatshëm për sënë? Po, zët një jam. Se do? Në bagjerë? A pa në dhe një pytje? As një pytje? Vesh një syje, kam edhe një këmina së përshamije. Me një syje se e shkatron krejt, thonk të dreshe, hymë kjerë. Po. Hyp. Ndezje motorën? Harko! Hajde patak, hajde ka dole! Kje i motorët? I gacëm përënim. Pa pëtak? Po, sotri. A je gati përënim? Unë jam gati. Hajde më dërgjeshëm para vetës dhe para zotit. Qëli zot, bre? Qëli zot? Tu nga ti, pa? A e një shë kushe? Alo? Po, më patrot jam. O, qërëtan, zërëm. Ka e një që të mi qërë? Ja, unë nuk jam të mi qërë, unë jam pa e pataku. Kush jeti? Pa e pataku. Pa e pataku? Po.
Vidit asë tri. Ala se. Qa kje lyp këto? Qa kje lyp këto në lobar të jamin? Aj policia. Qa aj? Qa aj? Qetësov, zëtri, se. Qyrë qetësov, shpinë më marzua, shpinë onë këtë mjarë zu mu qetësua. O, tiri, zëtri, pëllet. Pëllet, pëtak. Tu nga tjeta? Pëtak. Tu nga tjeta? A një ljodh? Ka e njës kësheri, mërzu shpia. Vesh pak t'lutna se këtu je para ligjit, unë jam patrol. Qëllit t'lesh bre, ti je në vërtamin bre. Këtu unë bajt ligjit t'i marajone. Unë jelam me ti mund ty. Qa problemi, ku shete? Qor, me marzu shpinë këtë par patoku. Qa problemi? Kujnë e rëzë shpinë? Kujnë e rëzë shpinë? Kujnë e rëzë shpinë? Kujnë e rëzë shpinë? Shmuj mu që të cu shpinë marzu bre. Kujnë e rëzë shpinë? Kujnë e patak? Qa cu? Qa që cu? Qa dorën shua dorën? Kërkush nuk të rëzë shpinë ty? Qa problemi? Problemi është kësët një janë, letë mirët vesh me ju onë, veç i zbataj urnat, kur që s'kam peqe këto, kur që kondër ti e s'kam. Qëfar urnat du me zbatu kjo? Urnat që mi thatë jo. Kusht ta? Kusht ka thonë? Kusht jetë? Unë jam paja patoku. Gadi të? Qëfar gadi të? Kusht ka thonë me? Kusht? Patoku jetë e qëtë? Kusht ka thonë me hinë për të hujë? Osët një, mu më ka thonë është një plan sekret. Qëfar plani? Plan sekret? Shpiteme patak, shpiteme patak. Ai bën planet sekret policia shtetja ti. Ti bëj patoku të thoni keq. O zotri, mua kanë thon është një plan sekret. Po. Unë jam pa patoku. Kush je ti? Pa patoku mërzu shtëpia. Mërzu shtëpia. Shi shi shi. Pa patoku. Ja di ti. Zotni, mos më dhëves pa. Mërzu shtëpia njerëz në rrugë. Pa patoku mërzu shtëpia. Ku ka? Thoni keq. Thoni as kë. As ti zon. O kinë problem zotni, leja se unë rregulloj këto. Kreç tash e marrë çaj poshtën. A konesen? Po që ku, ma se qim ka hi, dhe këtë jertë na e këtu në shpe. Ha? E kom do përnok që do. Ha? Që ku e paske këtë vetë bagjeri me ma pashta i s'ket o borrin, se pasha shpirtin e në unë se jo përzhjit i bëth, lëvoq që jo përzhjit e. Shko në bëj me përzhjit, dhe gjamir? Po. Në në 7 vi me hekëm. Jo në 7, po me i herë zëtë mi. Me i herë. Se nervoz jam. Me i herë, a kuptum? A kuptum, pa patak. Pa e patak. Hajde, zëtë një, në regullon me të mira, hajde se gale. Hajde, zëtë një, posh zëtën, në gam. Hajde, me të mira, hajde shime. Zëtë një. Ote. Ote, zëtë një. Hajde se... Pisa. Gati të? Pes. Qëfar pizë, këshirë a shkaj, a shkaj? Shkaj, shkaj. Në gam. Po mja këtë që ndohë dhe këtë kjo, me të vërtjetë këtë regu burni. Edhe ke kalzu sinceritet edhe punë. Me hungur ke hungur shumë plaka. Pasha shpijet e në nëzë mundëm ke. Ka të këshirë aty si ke varë pjesit bëke shumë, që të ka bo? Po pëse pësa arrësta ishe? Kënë me arrësu. Që farë të arrësu me të hungë të dreshë, me arrësu, më bo këto punë e ma dhe me bo lëshë e din fit. Nuk u zënë, kjo plan e strategik. Njëherë dështu më. Po nuk jem dështu, se kjo papo kja peqë është rëmë fërë. Kjo janë isi me të dhejës njëshë plaka në shime e. Po kjo nuk e din që në ora 7 në bërë Dubravës. Po të va? Po si një njën që pojnë 3. E 2 pojnë. Edhe njën me në 3. Ti mu mësë më kalëzë. E dëshpa këto është fa me ta po një pyti. A jëm tashu në agroni, a jëm pa e patoku? Ti si je agroni tash. Agroni? Ti je pa e patoku i dështuan. Ta shkoj me opcionin Cipiripi. Cipiripi s'moj me aprovu sëtë. Po janë ngu nuk tine kërk strategjin kina mos 2-3 dite. Analizani mi strategji. Me hunger, ke hunger shë bloka. Po. Edhe unë me ta hi po. Në gollin nuk bëhot, se jem i joti. Qështu, ke punu për vendën për buktonin. Gollin mos ki një krenora, kesh. Po, po. Kesh me minoti kesh. Qështu. Tash kina me ja pastru e borën. Te hadërje që ja pastrujem e borën në bizë vete vi. Janë ndreshëm edhe të nga tjeta plan i dytë si peripi. E pa ta ki dështuar? Po. Magjer.